Edhe njëherë? Shprehjen të gatshëm në shkëmbim të jepni lulëzim bashës politikisht që t'ju votojë këto ndryshime kushtetuese. A kjo është? Kjo pastaj nuk ka të bëjë me atë që bujaria të jela. Kjo nuk ka të bëjë me atë që un po them. Un besoj që ka të bëjë sa s'keni votat. Ju lutem, un besoj që tashmë jo vetëm ne që kemi qenë le të themi mbështetësit kryesor të çuarës përpara të reformës së drejtësisë. Natyrshëm qytetarët shqiptar, të cilët janë ata që e mbështetën me votë çuarën përpara të reformës së drejtësisë, por unë besoj që edhe me rastet e djeshme, të pardjeshme gjatë këtij viti, ato që do të vinë në ditën e vijim, do të tregojnë që ne kemi bërë mirë si Shqipëri që kemi marrë këtë hap të rëndësishëm me reformën e drejtësisë, dhe mendoj që edhe Partia Demokratike ditë pas dite do të bindet me edhe me ato që do të vinë se reforma e drejtësisë duhet shkojë përpara. Kështu që unë besoj që vota që Partia Demokratike duhet të japi përmes grupit saj parlamentar në Kuvendin e Shqipërisë në mbështetje të ndryshimeve kushtetuese duhet burojë nga nevoja e ndryshimi kursi nga ana e Partisë Demokratike në lidhje me reformën e drejtësisë dhe jo si pjesë e një pazari më jep të jap. Dhe për ta përmbyllur, ajo që kryeministri Rama tha në seancën e fundit teksa votonim, përpara se të votonim programin dhe përbërjen e Këshillit të Ministrave, është e thënë shumë qartë, dora jonë do të vazhdojë të jetë e shtrirë, gatishmëria ime si kryetari grupit parlamentar për të komunikuar me kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike është që le të ulemi. Ne sot kemi rënë dakord në konferencë të kryetarëve me zotin Rrushaj, pra me opozitën, që fillojmë punën për disa ndryshime në rregulloren e kuvendit për të lehtësuar punën e komisioneve. Propozimi im është që 8 komisione janë shumë pak për të kryer një punë shumë efektive të kuvendit në komisione. Mund të shkojmë në 12 komisione të përhershme parlamentare. Jo vetëm që do të ulte numrin e anëtarëve në komisione, por do të bënte më efektiv punën e anëtarëve të komisione. Ky është i propozim, nuk kam unë kam dhe më detajuar propozimin për mënyrën si ndarë, për shembull, po ju marr për shembull Komisionin e Vendarë të Prodhues. Komisioni i Vendarë të Prodhues ka një fushë bulimi shumë të madhe. Dhe ai mund të ndajë shumë mirë në disa komisione, një komision për energjinë dhe industrinë, një për transportin dhe telekomunikacionin, një për shoqërinë për Shqipërinë digjitale që duhet të jetë një prej sfidave ku dhe kuvendi duhet marrë pjesë së vet. Po dhe natyrshëm një për bujqësinë dhe për mjedisin. Prandaj, por këto janë diskutime që zhvillojnë, ka marrë dakordsinë edhe të opozitës, kështu që në këtë këndë vështrim, unë mendoj që kuvendi ka hyrë tashmë në atë, do ta quaja normalitetin e vet. Ndërkohë që opozitës duhet t'i them shumë qartë që edhe mënyra e zhvillimit të mbledhjeve të komisioneve është një diskutim që do vazhdojmë në vijim, dhe në çdo rast sa herë që opozita të mendojë që është një çështje e veçantë që kërkon një diskutim më të gjerë me prezencën e gjithë anëtarëve të komisionit, por të mos harrojmë që me vendimin e sotëm Komisioni i Ligjeve është një komision me rreth 26 anëtarë. Dhe 26 anëtarë përhershëm. Nëse fusim dhe deputet tjerë apo stafet e tjera që janë prezent, e bën një mbledhje komisioni me i prezent shumë të lartë në një ambient të mbyllur. Kështu që në këto kushte, besoj që do të gjejmë hapësirat. Zoti Balla, pra kjo që kemi në fakt është prerë e gatshme për bashkëpunuar me opozitën sa i përket edhe reformës territoriale. Deri në çfarë jeni ju gatshëm të lëshoni për të arritur dakordsinë me demokratët? Më lejoni të them një propozim ose le të themi një këndvështrim timin. Kur kemi bërë reformën territoriale, unë nuk kam qenë dakord me 61. Më tha, t'ju them të drejtën, isha për më pak njësi administrativ. Bashki në Republikën e Shqipërisë. Opozita kërkon më shumë. Por, këto diskutime nuk bëhen përmes mikrofonave tuaj. Këto diskutime bëhen në një truese. Kemi rënë dakord sot të ulemi për rregulloren e kuvendit. Bujrum, hajde të ulemi edhe për gjitha këto çështjet e tjera. Nëse duam të kemi një ekip negocimi për gjitha, apo mund të kemi disa ekipe negocimi për secilën çështje. Këtë është ajo që tha kryeministri, të po rrit them dhe unë. Pra, asnjë çështje nuk është tabu,
për të diskutuar gjitha anë çështje që meritojnë diskutim. Dhe në këtë këndë vështrim unë them që të mos humbim kohë, pse, sepse këto janë çështje që kërkojnë shumë kohë edhe pas marrëveshjes, pra pas dakordësisë duan kohë të shkruhen dhe kohë parlamentare, procedurë parlamentare për të sankcionuar qoftë kushtetut, qoftë në ligjet e tjera. Pra, dhe në këtë këndë vështrim, unë mendoj që ajo që ne kemi thënë dhe kemi qenë shumë strikt është, ne nuk kemi asë kusht për të ullur në të. Pa kusht. Por mendoj që njëta gjë duhet vlej edhe për palën tjetër. Kur ulesh në një, ose kur ulesh për një marveshje, palët heqin kushtet dhe ulen mbi bazën e parimeve dhe qëllimi i përbashkët, mendoj që duhet jetë çfarë është që mund ta bëjmë që t'i bëjmë më mirë Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit.